Përshëndetje të dashur dëgjues të emisionit Dëshmi të Krishtera. Ky është emisioni 4 dhe gjejmë rastin t'ju informojmë se këto emisione me Dëshmi të Krishtera kanë për qëllim të njohim të kaluarën e kishës sonë, të njerëzve që kanë punuar për të, si dhe për komunitetin e krishterë ortodoks dhe që u bën shembuj të gjallë të besimit tek Zoti i ngjallur Isu Krisht, për neve sot dhe për brezat. Kësaj here kemi shkuar në mitropolinë e Elbasanit për të marrë dëshminë e dy zonjave qytetare të Elbasanit, besimtare këto ortodokse, pjesëmarrëse në lidhjen e grave ortodokse të kësaj mitropolie. Mësuam aty se që të dyja ishin bija klerikësh dhe se jeta e tyre që në foshnjëri madje ishte lidhur së tepërmi me kishën. E para që u afrua mikrofonit ishte zonja Pavlina. Unë jam Pavlina Dedja, veli nga babaj, e kam pasur klerikun e partë të Elbasanit, në 45-ën u bë klerik, babaj tim, u quajt ikonom Stavrofor, dhe jetoj deri në ditën e Pashkës të rilindjes kishës, të 95-ës, në roje, ditën e Pashkës. Tashi unë me qënë se jam dhe vajze priftit, unë kam shumë gjërat bukura që i mbaj mëndë, por kam dhe shumë gjërat hidhura që i mbaj mëndë për sëri. Në kohën kur kishat ekzistonin, në kohën e komunizmit, babajtim më merte me vete, me qënë se isha e vogël, dhe më mëson të gjithet psalja. Ka pasur rase që edhe kam psalur në mbrëmsoret, me qënë se psalëcit vishin vetë në mëngjes dhe mazite nuk ishte. Në cilën kishë? Në kishën e Shënëmëris. Në kishën e Shënëmëris, në Kalat Elbasanit. Në Elbasan, babajtim ka qenë zëvëndës mitropolit, që kishën vartësi kishat e fshatrave për rreth, kishte kishën e Gollobordës, kishte dhe kishën e Gramshit, me priftërin të Papa Theodor Pleushku, Papa Vasil Nishku dhe priftërin të tjerë, Athanasi në Shënkoll dhe Adnauni, të cilës shërbenin edhe në kofesash në fshatrat për rreth Elbasanit, në Gjinar, në Shpat, në Zavalin. Pra ju jeni një vajzë prifti. Unë jam një vajzë prifti. Dhe kjo besoj ka qenë një dhe vazhdon të jetit një bekim për ju. Bekim dhe, për mua dhe për gjithë familjen tonë. Për gjithë njerëzit e për gjithë familjen tonë. Mund na thoni diçka në lidhje me fëmirin tuaj, aq më tepër që keni qenë dhe vajzë prifti. Çfarë mbani? Fëmiria ime ka qenë shumë e bukur. Besimi atëherë. Po, fëmiria ime ka qenë e bukur, jo vetëm që shkonim në shkollë, ishim të edukuar nga prindrit që duhet vazhdonim shkollën, të mësonim mirë. Por nga ana tjetër ne shkonim edhe në kishë, meqense baban, siç e thash, na udhëqte për të qenë në kishë në çdo festë fetare dhe në çdo rast. Dhe that zonja Pavlina se shkonit në kishën e Shënëmërisë në Kala. Po. Mbani mend në lidhje edhe me kishën këtu në Shën Athanas apo kisha Shënkollit? Mbani mend dhe këto kisha? I mbaj mend, kisha Shën Athanasit ka qenë Varreza më përpara. Po. Njerëzit që vdisnin, vinin, këndoheshin këtu dhe pasaj varroseshin në këto vende këtu afër kishës. Po. Këtu unë kam dhe gjyshin tim prift, Ata Thanasi, po. Dhe në kohën e komunizmit u hoqën, sepse u erdhen ato buldozerët për të pastruar vendin nga varre dhe për t'i çuar në një vend tjetër ku janë sot. Po. Ndërsa babai tim, meqense ai ishte prift, edhe quhesh Ata Thanas, i la këtu eshtrat e tij me qëllim që të ishte sa më i bekuar vendi, varri i tij. Mendoj. Shkonim në kishën e Shënëmërisë, jo vetëm unë, si familje, mamaja ime priftëresh bënte meshët e kishës dhe i binte në çdo rast të festave. Në lidhje me festat e kishës atyre që ishin akoma pa prishur. Sado edhe në deri në 67-ën kishte edhe frikë para 67-s të bëje festat haptazi. Edhe i bënim fshehurazi. Pra kishte filluar kishës. Po. Kundër kishës, feja opium për popullin, do me thënë kishim dhe frikë të bënim vezët ose t'i nxirim në shesh, i hanim dhe i fusnim ato lëvoshkat e vezëve në zjarë që të digjeshin, të mos i shifnin të tjerët. Mos i shifnin njëri. Po kjo që e më tepër në kohën e komunizmit, do me thënë edhe prapa që kjo frikë e madhen. Për diri sa dhe shteti jonë nuk qe shumë i dashur pas kishave. Piti famkeqe, me të vërtit famkeqe edhe për Elbasani dhe për gjithë Shqiprinë, dhe unë mbaj mend që erdhin rinia e Elbasanit dhe disa persona që sot janë njëri personësh në psikiatrik, që e një sinismëtare e madhe për të shkatëruar kishën, dhe babaj tim ka mbajtur krahët hapur duke mos i lejuar ato,
Edhe i thot atyre personave që nuk do të hynin kishë sepse Chelsea nuk e ka mund. Pra bëhet fjalë për kisha e Shënmërisë. Për shkatërimin e kishës së Shënmërisë. Po. Nuk lejoj të futesh asnjë brenda në kishë, pasi e mbajti me krah derën që të mos shtyhesh nga turma e Rinis. Dhe si u thoshte të tjerëve? Dhe të tjerëve u thoshte që unë nuk e kam Chelsea-n që ta hap. Ma ka marr dikush tjetër Chelsea-n edhe pra unë nuk e hap dot. Bëri një rezistencë. Bëri një rezistencë për të mbrojtur kishën dhe e mbrojti deri në momentet e fundit të jetës së tij, deri në vitin 95 ai e ruajti me këmbgulje. Punoi me ndershmëri dhe gjithë populli i Elbasanit e di se kush është Papa Spiroveli. Edhe flet fjalët ashtu siç i mendon të mira, ca s'ka ku shkojmë. Ishte një nxënës i Zot Visarion Xhuvanit, mësoi në shkollën Apostol Pavli në Tiranë. U cilësua për nota të mira, me diplome, me gjithat me notat ashtu siç ishin në atë kohë. Dhe u quajt zëvendës mitropolit si fillim vajti në Fier, në Lushnje, në Vlorë, pastaj u dërguan në Elbasan. Në vitin 51, unë linda në Berat dhe atë e caktuan në Elbasan. Unë nga Berati, pastaj që linda 6 muajsh, erdhëm si familje në Elbasan. Dhe që nga 51-shi, deri në 95-ën, a i psoj edhe traumat e mbylljes e kishës, por pati dhe kënajsin e madhe që u hapën pas demokracisë kishat. E mbylli dhe riqeli për sëri, kjo që kënajsia me madhe e familjes dhe ati personalisht. Pavlina Nasulli sërish ndërmend ato momente kur klerikët tanë undaluan me kërcënim nga pushteti atërshëm që të vazhdonin dhe t'i shërbenin ngrigjes së Perëndis. E mallëngjyer, ajo flet për një nga këto momente. Për jetime shumë të hidhura. Unë isha në shkollën 8-vjeçare në atë kohë dhe kur erdha nga shkolla në shtëpi, gjej berberin që po ruante baban, po i hiqte mjekrën babait. Dhe sa po e pash nga që ishim mësuar me atë mjekrën dhe me atë bukurinë e tij, se ka qenë njëri edhe i bukur, unë fillova të qaja dhe shtëpia ime ka qenë një sallon i gjatë më përpara. Edhe unë mbajta pas një shtylle dhe e shpash baban dhe fillova të qaja. Kjo nuk më harrohet. Ai më pa edhe më tha që mos u mërzit se do të jem prapë i bukur. Pra, në një farë mënyre, ai, si thua, si prift ki Zotit dhe kishës që ishte, ai dha edhe një shpresë në të ardhmen sepse do hapeshin sërish kisha. Edhe mbase e mendonte një gjë të tillë dhe me të vërtetë erdhi. Në 90-ën ai hapi Riçeli prap kishën e Shënmërisë. U mblodhi gjithë populli. Kënaqësia më e madhe ishte sepse vetëm ajo kishë mbaj në atë kohë. Sepse kisha e Shënkollit ishte prishur, kjo ishte prishur, ishin kthyer në magazina, në gërmadha. Dhe me ardhjën e kryepiskopit Anastas, e falenderojmë pamas, pasi ai që dorë për gjithë Shqipërinë, jo vetëm për Elbasanin, ngriti kishën e Shënkollit, e rikonstruktoi kishën e Shën Athanasit dhe plot kisha të tjera të Shqipërisë, edhe jetë të gjatë i urojmë. E ndërsa shprehen falënderime për Pavlinën dhe dëshminë që ajo na dha, e pranishme me ne ishte dhe zonja Iliana Gaqo, vajza e Papagaqit që kush arrin ta mbajë mend në vitet e para të ringritjes së kishës, ishte një klerik i vjetër në mosh, i kërrusur me syze, të cilin shpesh e dallonim në krah të kryepiskopit Anastas në fund të liturgjisë, momenti ku bëhet dhe përlëshimi i saj. Unë jam Iliana Gaqo Kristo,
nga burri. E bia e papagaqit. Është me origjinë korçare. Edhe fejnë ka pasur gjithmonë që i vogël ai, që kur ka qenë me origjinë korçare, po nga fshati Bellavodës. Po fejnë ka pasur në gjatë të rjetën. Që kur isha i vogël, rinte në, më përpara i thoshin kandina laft. Në më thënë këtyre që rinë që shërbejnë. Po. Edhe i rinë të kishës shumë pranë. Pra, që në fëmiri ka që në fëmiri, i përmosur ka, me... Ka shërbyer, po të thuesh 10 vjetë, pasaj që mori i rrugë jeta të ndryshme. Në kamenicë, ku vëti dhe bërë? Në kamenicë. Për lera e shumë prapë. Edhe, në më thënë e ka pasur të rjetën dhe janë një familje përberë për shumë vetësh, e të gjithë besimtar me motra me lezë, nëndë fëmijë, babaj tim. Edhe të gjithë do më të ndiqin rrugën e babajt. Edhe të themi dhe pas sasaj. Edhe kur janë prishur kishat dhe kur u hapën kishat. Ka punuar do më të në shtetë edhe ka vendosur në vitin 1953 është bërë prift. E ka qeretonisur piskopi Llothe Duni nga Dhërmiu. Ai ka qenë mitropolit në Korçë. 53-shin është qeretonisur, në 53-shin kam lindur unë. Do më thëmë pas ka qenë një vit me dy bekime. Me dy bekime, priftoria pa, dhe kam lindur atë vitun. Edhe atë e caktuan në manastirin e Kamenicës në Korçë. Plus kishte edhe dy fshatrat të tjera, Bellavodën dhe këtë, si që i caktuan shetë, dhe vinte i jepte shërbesat Bellavodë dhe Floqë, se kishte ortodoksë atje. Vinte i bende ato, i caktuan të me grafikë, si që i thoshin Mitropolia e Korçës. Me shpi ishit në Korçë? Me shpi kemi që në Korçë. Dhe i udhëtonte në këto fshatra që udhëtonte. Nuk kishin të afrë. Në kure pan të arsysh me mitropolitët, që kishte shumë nevoj kisha manastiri Kamenicës, i thanë, të japim bekimin që të marrësh dhe familjen atje. Ne kemi pasur shtëpinë në Korçë. Unë kam qenë, kam vajtur në 57-ën, kemi vajtur në Kamenicë familjarisht. Për të marrë afër manastirit. Me maman me pryftëreshën edhe me vllajin. Atje ka shërbyer me devotshmëri, manastirin e ka ringritur, ta them me sinqeritet, punën që ka bërë papagaqja atje, ai kishte pluse shumë, i vinin, i mbaj mend shumë mirë unë, vinin dhe nga Tirana, vinte i rësi Kokoneshi, Pajis Pashko, vinin dhe në Voskopojë, Voskopojë kishe shumë nevoj për gjaj, kur vinin Kamenica ta, ta thoshin, këtu në kemë gjejmë qetësi. Më imbaj mend shumë mirë. Në më dhënë kam denjo në Kamenicë, në familjarishti që dha bekimi që dha në ta metropolitë me familje, në ripa bagajin, të shërbenë, në fakt mamane caktua rinë të shërbenë të për do të thënë gjithë ndihmat që duheshin si grua si ashtu. Si priftëreshë. Si priftëreshë plus do të thënë menaxhimin e të gjithës, babai ka qenë para se të bëheshe prift, ka qenë llogaritar, ka qenë punonte në bashkim. Po. Edhe i dinte shumë mirë, do të thënë menaxhimin e çdo gjë. Mbajtje llogarive, edhe ekonomisë të gjitha dhe e ka mbajtur, do të thënë atje kemi ndenjtur neve 10 vjet, në stilin e Kamenicës. 57-67. Ishte momenti kur u prishën kishat. Gjatë kohës, si shta dhe Pavlina, që rrinim atje, dhe unë kam ndihmuar baban në psalte, në mbrëmësore. Psalnit në shërbesën mbrëmësore. Mirë po kishe ishte dhe një prioritet i madhë, se vinin shumë besimtar nga Korça. Vinin, i vinin babajt gjithmonë. Në më të në kishës, se shën thanasit. A i tash i menagjonte këto, edhe ja bënte çkishim, bulmete, ashtu që shprodhoni me çbenim, ja bënda baba, jepu besimtarve, jepu kosë, jepu qumë, shërë të kërkojnë, edhin vetë besimtarën si mund të shpërblejnë ndaj manastirit. Pra, a i vinte në dukje mikpritjen? Mikpritjen. Duhet ketë prifti, pra, nëzirëte në patë vërtytin e mikpritjes? Po, afër manastirit kemë pasë shkollën të dvjeqare. Atje, mësuzët tash i kishim nga Korça, kishim shumë të mjë. Njeri ka qenë nga Bobo Shtica, Jovan Joci dhe tani akoma e mbaj mend, ishte shumë besimtar, papagaqi, papagaqi, papagaqi. Kur ardhi dita që janë prishur, kisha e mbaj mend shumë mirë, kanë ardhur këta mësuesit, kanë ardhur edhe ato të fshatit që kryetari i fshatit edhe me rinime kështu. Edhe i thoshin babait, "Meri papagaqi," i thoshin, "ikona dhe nxirri jashtë. Unë nuk mund të prek asnjë gjë," thoshte babai. "Juve mund të bëni çfarë të doni, po unë nuk kam jo urdhër, po nuk ma thonë ndërgjegja dhe nuk më thotë zoti që të prej këtë nxjerr." E detyronin baban, e mbaj mend shumë mishu. Çfarë bëri ky? Ky mësuesi që them unë, Jovan Joci, ishte shtys për të prishur kishën, edhe i thoshte të tjerëve, "Ma ço, ishte shtys për të prishur kishën." Ardhi puna, ky tani kaloi. Domethënë kaloi në depresion, kemi marrë vesh më vonë në kone asaj që s'kishte që u mbyllën kishat.
Pastaj, kër ardhi puna që u hapën kishat, ky ka ardhur në direkt në manastirin e Kamenicës, atje është ndodhur dhe vetë papagaqin e priftreshën, edhe i penduar në kulm, edhe zdinë si ta shpendem vetëm nga ana monetare, vetëm nga ana kështu nga dhurimet që t'ja shlyente Zotit. Por në këtë periudhë të errësirës ateiste, ku ishte mohuar besimi dhe njerëzit ndaloheshin të shkonin në kisha, dhe natyrisht dhe kishat të hapeshin. Si e përjetoi papagaqi këtë dhe bashkë me ju familjen? Papagaqi e përjetoi shumë keq. I ardhi shumë keq u prishën kishat, se teshe gjithmonë të ishte afër kishës, afër Zotit. Edhe nga ana ekonomike e përjetuam shumë keq, po ishte një, domethënë, një ndihmëse e madhe, se ai ka qenë i lidhur shumë me motrat Cica. Ato motrat Cica dhe në kohën që ishin kishat, që kam qenë dhe unë në Kamenicë 10 vjeçarit, ato vinin atje, bilesa ato kishin dhe dhomën e tyre. Ku të vinë të shpijem këto në motrat Cica? Vinin ato, ne ishim të shumë të lidhura me ato. Edhe kjo ishte prioriteti i madh shumë e babanë, e në kohën e munis, në kohën që u prishën, ato tash e lidhin me besimtarët më të devotshme të Korçës. Edhe babai ka bërë pagëzime fshehur, plus të familjes tonë, plus e të njerëzve, po me një besim që çfarë i thoshin ato? E u bënte pagëzimin natën. Vinin, ne vinim levenca, i them në përdritare. Vinim rroba që lima, që mos kuptoheshë kur i pagëzonte. Ose kishin qejf ato për këto ceremonit këto mërtore, të ju bëndë tri sajte, ka berë, ato e turistin kudo, përsa ne shumë gjerë nuk i merë një veshfar, për mëma e thoshe ka ikur me ato. Për pavarësisht nga kjo turistin e egër, papagaqi vazhdoj të shërbente në këto kushtet të për të vështirë. Shërbente, shërbente që i thoshin ato. Tani këto e kishin të lidhur shumë, edhe gjatë kose se me atë Kozma Kirjan. Dhe ajo ishe një prift shumë i devot shumë, ishe i lidhur nga Vlora, ishe i lidhur shumë me Motracico dhe e kishin si qendër, qar urdhër jepnin ato, se qar merrnin vesh, ato kishin të lidhura dhe këte nga Durrësi, dhe këtu në Elbasan. Kishin të lidhura shumë. Edhe bënin shumë gjëra në fshetësi. I mbaj mend shumë mirë këto gjëra. Pra, shikojmë që edhe pse ka qenë një periudhë shumë e vështirë përsekutimi dhe lufte ndaj kishës, përsëri kisha ka ekzistuar. Ka ekzistuar. Zemrave të njerëzve. Zemrave të njerëzve dhe më konkretisht edhe nëpërmjet këtyre njerëzve që për hir të vërtetë kanë qenë shumë të guximshëm të bënin edhe shërbesa. Në atë periudhë tepër të vështirë ku paguheshe me kokë, domethënë kjo lloj veprimtarie. E vështirë ka qenë edhe dita atë kur që kemi ajtur në Korçë neve, kur ardhi dita që të ishte mjekrën babai, mbaj mend shumë unë edhe vllai, se motra ishte më e vogël. Edhe na dukeshe kështu si një çudi dhe me një keqardhje e shikonin baban, mos keni merak të shtaj. Se çdo gjë të rregullohet, ka pasur shpresa të mëdha. Ka pasur shumë shpresa të mëdha. Ardhi puna pasaj, prindrit mua më transferuan gjatë kohës munizmi, më transferuan në Tiranë, në vllaj. Transferuan në Tiranë, atje prapë me këto Dimitra me shon, njifeshe me ca, njifeshe me të Koçofeshtin, babaj, njifeshe me Dimitër Bedullin, Aleko Dhimën, po, me Dhjak, Pirë, Kanderi. Kër ardhi dita pasaj, edhe si të bëjmë, të benin një meshë. E tha, po neve tha kemi papagaj që në nëndërmend me njështë. Pra, flasim, pra, për flasim të sjaruar edhe digjuesit, flasim për periudën ku të hapishin një liberalizim kërë njësishtë në Shqipëri, pra ishte duke trokitur pranvera demokratike. Kështë shumë shpresë babaj që ti vinte kjo ditë, edhe thoshte unë të oroj gjatë kosëmunizmit, thoshte unë të oroj, deri sa të me shoj dhe njerë. Këta e ka thënë, e thoshe gjithmonë, dua të orroj, thoshe sa të meshoj dhe një pasaj le të vdes. Ardhi dita, deshin të benin një meshë këta, mi por nuk kishin ku ta benin. Unë mblodhën, ishin mbledhur, bën një mbledhje këta të gjithë, e caktuan për pagaqin e vunë kryetar, ne jemi këtu. Edhe, të në interesoheshin me njeri tjetrin, morën në... Enë të shenjta i kishin, se baba i kam bajt e i karoj të patjetë. Po morën kisha, e ungjëllëzim ka qenë balede, e morën vetëm me muret. Pra, bën liturgjin e parë në kishën e ungjëllëzimit të rrugë e Kavajës në Tiranë. E bën... Mbani mund një periud, në një vit, në një datë të kësaj meshe? Në mars ka qenë. Në mars ka qenë, para pashke, në mars. Në mars, para pashke. Në mars, në mars ka qenë, ja, të një beshe, në mars që të beshe në shë parë. Do shtë adhe si një shenjë kjo nga e tërshenda, sepse në mars festohet edhe
Ungjillëzimin kemi. E, po jo, ishte para, ishte në ditët e para të marsit. Aq më tepër që edhe kisha është dedikuar ngjarjes së ungjillëzimit. Ne edhe një ardhurisia gjeti papagaqin, edhe gjithmonë e mbante nga afër. Po babai po i moshuar, ndenti 3-4 vjet, edhe i tha Irsisë, unë ta kam shërbyer, tha këtu shumë mirë, tha, po unë dua ta që të shkoj në vendin tim, tha. Me bekimin tuaj, tha, të veta nga manastiri, tha, ta ringre dhe njerë, tha. Në Kamenicë. Në Kamenicë. Mm-hmm. Mori priftreshën, ne fëmijët ishim të ndakshu, mori priftreshën, niku atje ndenti, edhe me tërmend e ringriti, e beri manastirin, sa gjeti dhe fshatar të vjetër, atje ishte një gjë shumë e veçantë, se Kamenica ishte me 300 shtëpi, po ishin gjithë muslimanë, po besonin shumë. Manastirit i thoshin ai dërbab. Ishte koha e kësaj demokracisë, i iknin njerëzit në emigrim, vinin luteshin atje, më përpara, kur ktheheshin, vinin luteshin prapa atje, pa vinin familjet e tyre dhe nuk hyri një gjem fshatarëve të Kamenicës. Edhe shërbevi atje, vinin shumë besimtar nga Korça plot. Pra, flasim nga kone ringritjes së kishës ortodokse, më thatë që kishit diçka tjetër për të dëshmuar në lidhje me ata që vinin dhe bënin katekizëm? Po, vinin bënin katekizëm, tërgonin, dhe më thënë dhe nga Korça, po, ishte rasti veçantë që ka vajtur, ka qënë laik Irsia. Pra, mitropoliti Joni, Andoni. Po. Mitropoliti Joni këtu i Elbasani tani, Irsia Andoni, ka qenë me 2-3 të tjerë laikë, katekistë tjerë, ortodoks laikë, bënin katekizmin dhe ju shërben anin pinin atje dhe ju mblithin fëmijit e fshatit, që ishin musliman, po i benin dhe ishin shumë të devotshme dhe vinin shumë e qefë. Dhe babaj juaj që në të kohë ishën kamenit, istrehonte, ishe manastir, kështë dhomat. Ishe me urdër nga lartë, ishte, o, në këta, mamaja i ndimonte sa kishe mundësi, po këta, e bënde, thoshe mamaja që kanë qefë që ti i bënë vetë shërbimet, më shumë i bënë vetë shërbimet, në ta amë të pimë, s'ki me rakë. Po i ndimonte si grua si që ishte, sa tje s'kishte shumë rallë meni ndo një shërbyse, në një shumë që kur kishte festat të mbaja. Se e kam pasur si traditë, se Shënkolli ka dashur të mëri i pastër, në momentet saktuara merë një shërbyse plus, të jetë e shumë se vinë besimtarët nga Korça dhe të vetë a gjenin të rogjet dhe thëshin, këtu në manastirë Kamenicë në pëlqenë vetëm pastërtia dhe regulli, edhe mikëpritja po. Kjo në pëlqenë, po, kur ka qenë kohë e asaj, po dhe pasaj më vonë zbarkuam ortodoksët nga Korça që vinin, aqë më tepër që kishte prift manastirë. Në të vërtet, Perëndia e shpërbleu dëshirën e shërbëtorit të ti, papagaqit, se ashtu si a i jep të kurajo njerëzve në vitet e përskutimit që të ruanin besën ortodokse, se edhe kisha do të hapej përsëri, kështu dhe Perëndia e dhe njësoj atë të shikon të këtë dit, të ringjalljes së besimit, të hapjes së kishave. E ndërsa ne, duke u kthyer në të kaluarën, mësojmë prej saj se kisha është e pamposhtur, por mësojmë gjithashtu edhe nga fjalët e Zotit me të cilat inkurajohemi. Këto thot Shenjti i vërteti, ai që ka çelësin e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll, dhe mbyll e askush nuk hap. I di punët e tua, ja te kam vënë përpara teje një derë të hapur, dhe asnjë s'mund ta mbyll atë, sepse ke pak fuqi edhe ruajt e fjallën time dhe nuk mohove emrin tim. Nga kisha e Shën Athanasit në Elbasan, për Radio Ngjalljen, për emisionin Dëshmi të Krishtera, Aleksandër Dimroçi.